e prej dikujt. Pra një dekad dikush ka punu në njërë sistematike prej letër këmbimit në legjë, prej ligjit në ndrim të amandamentim të kushtetutës, prej amandamentimit kushtetutës, marveshje prap me Holandën, prej marveshjes me Holandën në, si me thonë, stërzgjatjet procesit, dhe në fund nga del një dokument, që shpidhojnë akt akuzë, propozim akt akuzë, ku keni paragrafe që jënë komplet jashtë logjikës juridike. Dhe na sot, në nëndorë, në tëtorë, në nëndorë të vitit 2020, duam që disi të argumentujmë që është e pa drejtë, po pi fillimit është e pa drejtë. Në Zarafil ka qenë e pa drejtë, trajton në mënyrë këgja etnike çështjet, nuk mirët fare me, si me thonë, me temat të cilat lidhen me luftën në Kosovë, por mundohet disi me bo një barazim në mënyrë që me relativizu gjithë këtë farpunë që ka ndodhë në Jugoslavi, në ish Jugoslavi. E tash, për mua, në vend se, si me thonë, në vend se me tentu, si me thonë, me fiskulturat të ndryshme, me zhba gjykatën speciale, mendoj që është koha që të bëjmë punë sistematike, shtetërore, që çdo gjë që na pret atje, të bëhet më së mirë që mundet, në mënyrë që dalim, si me thonë, se cili akuzuar prej aso situate del imbrojtën mirë. Qka duhet bërë konkretisht? Po, këtu ka jurista mjaftushëm, tre juriste, ajo qka nuk duhet me ba, nuk duhet, si me thonë, me trajtu një temë cilës nuk i qëshi. Këti ki ratifiku marveshën ndërkomtarë është. Marveshën ndërkomtarë është ratifiku. Edhe nëse ndrën atë amandament kushtetutës, ti e ki një obligim ndërkomtarë, me dalë pja ti obligimin ndërkomtarë është, ko gja një farë fiskulture e madhe. One, nuk jam jurist. Që po fani këthim prapa dështirë me dalë, si me thonë, trima e patriotat mlaj, këtë bota është këtu i këndërnesh, e tjera, tjera, po na bëhet një padrejtësi, po kjo është veç gjuhë politike, e cila kur fare efekti juridik nuk prëdhen. E atje, u luftarë të UÇK-s, kërët shtetit nesër, do të balafaqohen me akt akuzat që mund t'jenë komplet sajuara në Beograd. Mund t'jenë, nuk e di,